Sånn dette varstøym. Det turen. Test. Passer skjøtum ekvasjonen et dreidses. Që kalën në përpikën M në përpikën M dhe është normal në drejtën është në formë parametrike x minus x një thyrë për M y minus y një thyrë për M e shkruajmë x-in, y-in zhjetë në formë parametrike, edhe kem x-in t plus 3, y-in 2t minus 1, edhe zhjetin 2t plus 1. Tashtë, e këshyru me kua të ekuacion i rrethit, mësë, se zakonisht, ka njëherë për vidën do gabime, këshyru me a kena bog, a kem bo në falëshimi, a kem bo dëshë, 2 minus 0, 2, 2 herë 2x, 2x, 2 herë 2, këtu e këna bo 2, gabim, 4, e kem 4 minus 8, minus 4, plus 4, 4 ypsilon plus 4, 4 plus 4 mirë, këtu 4 plus 4 plus 4 janë 12, kur pjesëtor me 2, 6, 6, edhe që kjo është 6, këtu, tashtë, x-in, y-in edhe z-in që kemë shumë formë parametrike e shkrujmë në ekuacion. Pse? Se po dojmë me gjithë pikën e ndërprerës së drejtës me rrashin. Atëherë shkrujmë të e dhujmë x plus 2 y plus 2 z plus 6 është barazim e 0. E kemë x-at dhe në formë parametrike dhe i thujmë t plus 3 plus 2 herë y është 2t minus 1, plus 2 herë z është 2t plus 1, plus 6 barazme 0. E kemë zhvillojmë, e kemë t plus 3, 2 herë 2 është plus 4t minus 2, plus 4t plus 2, plus 6 është barazme 0. Minus 2 me plus 2 eliminohen. Ta që kem 4 të të plus 4 të plus 4 të është 9 të. Edhe kem 3 plus 6 plus 9 të barazme 0. 9 tëja është barazme me 9 e pjestoj me 9 tëja është barazme 1. Kur të në barazme 1 i zavendësojmë vlerat të x-i edhe del. Të x-i pësillonë do më hopë të pika, x-i është e barabart me minus 1 plus 3 është 2. Y pësillonë është e barabart me 2 herë minus 1 minus 1 është minus 2 minus 1 është minus 3. Edhe z-i është e barabart me 2 herë minus 1 plus 1 është minus 2 plus 1 është minus 1. Pra, pika, projekcioni i pikës M3 minus 1, 1, në rrashin që është i dhamë me 3 pika, është pika, po thëjmë, M' me koordinatat 2, minus 3, edhe minus 1. Është mirë, do në hojë studenti, gjatë zgjidhës të tyre, s'ko pas kohë, në qofë se më provim, se zakonisht më provim, detyr numrat dalin për shemëll të pashtë, pjestohën let, shumëzohën let. Tash me që mësohën me këtë fargabimi, këtu nuk ishtë dalë teja minus një, edhe ishtë dalë detyra, ishtë dalë dëmëhon zgjidhjet të cilat jenë, dëmëhon numrat të cilat nuk jenë. Se zakonisht profesorat ku t'japin detyrat, i japin që më konë ma e letë zgjidhe, e jo më konë ma e komplikume në problem, se ditë që është stres edhe esenca është me verifiku se sa kanë dije studentat për me zgjedhë probleme, e jo për me logaritë. Ju farëmë në përmëndëm, shifëmë në video tjera, në skarime tjera.